Mirë se erdhët në Ferma VIP Style. Ju prezantojmë me Jurin. Ja mund që ta. Jurin, Florian. Jo, lo flitni. Jo, është të drejse Chapman. Hajde, të vëjë muzikë. Hajde, jeta, hajde. Hajde, Gloria fillon. Ja mund. Përgjegu që e dhe gjithë marrë në dhe. Pastaj. Pastaj ju prezantoj. Më fakt di me utalë, më thëmë. Jo shumë, për pak. A të dhe kaj së të fanë një ribë, hë? A, shumë organizimi dobet. A të përkrasim turët? A të njësë mune para më që të në të Ishin i këtë të gjimë ndërës. Të bivë në të muzikë. Se pas ka në në legët në ko. Tiri Valeri! O, ka në gjëzani. Ja me gjëzani. Ja me gjëzani. Ja me Që pi vetëm krapë. Jo, jo, po ti jetësht me mojë. Këtu. Ku po shkon? Ta di gjenjë. Në ferma VIP. Po ku po shkon, që po bënë atë? Jam gati për të kaleruar lunën. Vetëm o mungon ajo. Okej. Këtheu tek vajzat dhe marim opinionin e tyra. Jo, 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 këtheu tek vajzat. Se jem shumë. Dhe shumë për jo, hajde nga i vjeqë. E pis pikshë. Lërosh lunën? E, jo shumë zhurë, me aksa do e ka lërosh lunën? Aksat e mi janë ortopedike, që të mos vritën këmbët. Por, kanë të inkorporuar ato gremqat, që si nëzirë do të për momentin, se do një fjallë magjike. Jo, ndu atë shok. Më të vërën gusht. Gloria? Mendoj që Jesse është veshur bukur, por jo për në fermë. Për një ditë me kajtë. Artemisa? Kështu me ndoj se ndoshta dhe duhet kishe pas dhe një ngjyrë tjetër. Dhe një ngjyrë tjetër? Ndoshta? I kam... Oke, kalo para Juris. Te kjo duhet rritë qikë në shumë. Te kjo duhet rritë në shumë. Pa, pa. Po da kisha dhe lunën. Oke, fillo flërë. Atere, vajza, në qovë se ti je veshur kështu për të kaleruar lunën, unë jam gati për balet klasik i veshur kështu. Êshtë një veshje komplet e papërshtatshme për kalerim. Zakonisht kalerim i kërkon veshje të ngushta, qizme të gjata. Për mua... Ska vëllet, se ti e re, ke karrierë për para. Je re, për para do më thosh. Do më thosh. Më vjen mirë që ke guxim dhe shfaqesh në skena mode. Do t'i japim pikët tani, Niko? Po, po. Jo, jo, se cili edhe i masim. Sa e kemi masim në pikëve? Një dhe në 5. Një tre pikës me atër. Atër, më falj, për kalerimit, qëfar jo mungon dhe që të e një këshur? Ajo që për kalim, kam zhigu. Nërse unë mendoj që të mungon... Këtë kështafitur shumë pikës atër, dita për dërmi. Nërse unë mendoj që të mungon grepi me kap peshk, me këte kapeten. Kje ke vendosë në kokë, sepse kjo kapete është më shumë për peshkatarë, se sa për... Ama, por, veshë e gjinseve, ala ka u bojë në DC, po thërë, i përshtatët fermë, së kodekë. Lafin mirë! I përshtatët... I përshtatët fermë. Formatit tim. Nështë një cow woman, nëse më quatë. Që gjithë që sa tjetër në shtesë. Dhe... Gjinsët do t'i dresoje, bluzën lartë në gjanë si... Si e sa jume? E, do më dhe nuk ka lidhe... Ti marove të patë! Dhe përpjekja është për t'u vërsu. Në ndërë të shumë, ajo është.
Dhe jemi gjithë fitus. Unë t'jap ty plot 2 pikë. Faleminderit shumë. Se prisa fare nga tyre, nis. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quheni? Jessica Polo. Jessica Polo. Vi nga Paskuqani. Kombinim me muzikën ulë. Kombinim interesant i ngjyrave. Faleminderit shumë. Ju thatë që po shkoni të kalironit. Pa. Si e keni kalorimin, ditën apo natën? Natën apo ditën? E kurri. E kam fjallin, po shkoni ditën, apo po shkoni natën? Natën, pa tjetër, natën. Natën është më glorifikuse. Natën është glorifikuse me këtë kapelen? Pa. Po, a nuk keni frikë se kapelen t'ja merera dhe pastaj ju ngjesë të pjesa fytit dhe mbase do merë të fryma? Kam kash lirë. Pastaj sepse nuk kam probleme me sofokimin, ne kam këshu. Mm-hmm. Fetish. Interesant, materiali i rrobave që ke veshur, gjinse me pjesën saten si për si pak palidhje, pa. Me gjithat mistike. Maestro, komentojmë dhe pak këpucët, besoj se pjesa e këpucëve shumë interesante, faleminderit shumë për detajin. Kjo pjesa e këpucës të madhe, ku do e fusësh? Se pjesa e vendosjes është se është e vogël ajo pjesa ku vendoset këmba dhe gjithë ajo këpucë mbase do të duhen një dy. Dhe e hapim. A mund të rish pa e futur? Të përpiq. Sepse shumë interesant mund ta lësh edhe varur, e kupton pjesën e këmbës? Po. A mund, a mund të qëndrosh ashtu e varur me këmbët varur? Mbahen fort. Mm. Po, mirë, mirë, çka? Çka? Një pikë, okej. Okay. Jazz. Hello Jazz. Unë dola këtu për të ulur reputacionin dhe famën. Personalisht është edhe një ngjyrë tjetër, pa. Për të qenë color blocking tamam. Mm-hmm. Do mbështes idetë e këtyre që folën më para, të jurisë, dhe pak a shumë kam të njëjtin mendim me Florin, dhe kam një 3 pikësh. Faleminderit. Sa u bën? U bën 10 për mullaka po. 9. Sa sa? 9 pikë. Sa? 9. Okej. 8 plus 1. Kalo aty. Vazhdoj unë, e fundit. Faleminderit shumë. Smirushat kshu janë. Ajo para vaji. Zemër? Filo. Pa. Policia, futeni mrena dhe budo lani lagjës. Ku po shkon, Artemisa? Që delë në balkon që ditëm. Zizullosh. Të duhet një fener për zizullim. Në kok. Ok, vën dhe blun. Pa. Pa. 4 pikë më shumë se ndoshta zgjohet. 4 pikë. Se vetëm nuk ka 4 pikë, vetëm komentime. Shumë e bukur dukesh. Po shumë të lartë ato. Kucët. Zhvillohem me dorën, nuk do ta merr vetë tani. Mua më pëlqen shumë veshja e Artemisës, thjesht do doja që të kishte përdorur më shumë ngjyra. Ngjyra që të kishin kontraste me njëra tjetrën. Ti the pesmër. Si veshje shumë e bukur. Pesmër. Po. Dash trenë, viurt. Më përqenë shumë veshë Artemisës, thjesht duke qënë se tematikën e kemi me ngjyrat të forta dhe me shumë ngjyra. Mendoj që thjesht ngjyrat të tokës neutrale të penalizojnë pak, ose veshë shumë të mikë. Unë përsërisht të vishë të vishë ma. Unë mëra një shkirje nga. Edhe, aji, valjë. Bravo Artemisa! Në mbroma? Nuk gjojmë! Në qojnë? Ashtë e njështë, dalaj lashtë. Ashtë e njështë njështë, për ku jeni njështë kështu? Për më fermë. Për më fermë. Unë do mendoja që nëse nuk do të më thonde se për ku ishte njështur, do mendoja që dhe është një vajzë që do të martohet, thot dhe ka zgjedhur që fustanin e nusëris ta këmbeje me këtë veshje. Unë nuk shof asnjë lloj diferencë ngjyrash përveç së shallit blu që keni vendosur. Jo, ato nuk i shof dot fare, ato kanë rastisur. Pse se shoh? Roz, për mua je treguar e paguximshme në kombinimin e ngjyrave. Je një ngjyrëse dhe më vret syrin. 2 pikë. Përshëndetje Artemisa. Përshëndetje. Më vjen mirë që keni dhe fanca që ju mbështesin. Fanca të zjarrt, kjo tregon që Fjamora, një reputacion në rrjetet sociale. Dhe shufanca është pa që gjithmonë. Përsa i përket veshës, jam dakord me kolegun tim, që bëdojnë një gjyrë më tepër, okej, okay, është edhe një gjyra e zjarët. Tani tre një gjyra janë këtu gjithësësi. Janë tre një gjyra gjithësësi, kështu që nuk po të penalizoj për këtë gjyrë. Mendoj që takat duhet jenë pak më të shkurtra,
E për derisa unë ecim mbi të. A që e di unë atë më atë? E di unë më. Për derisa unë jam aftë ecim mbi të. Ama ndryshe nga kolegu im, mendoj që ti je veshur për ferm. Për të kaluruar nuk e di. Me këto çështje. Po s'tash për kaluruar. Po jemi në kal, më fal zoti producent? Jo, jo, sa, vetëm për kështu. Jo, vetëm për të qenë, jo, për të qenë në ferm, nuk përmendi fare kal. Unë t'jap 3 pikë. Faleminderit. Përshëndetje, Artemis. Përshëndetje. Ju thatë në ferm, por në cilin pjesë të fermës, sepse ferma është shumë e madhe dhe do lollesh, po ta bësh të gjithën. Të ferma VIP. Me këtë veshje. Dakord, po është akoma më e madhe kur e thu me VIP. Po mirë, pjesa e lollës është pjesa e. Në cilën pjesë të fermës qëndron më së miri, mendon ti? Ku? Jashtë, mbrapa gardit apo tek pjesa brendshme? Tek veranda, duke zhvilluar. Tek veranda. Rregulli ishte 3 ngjyra, ndërkohë unë shoh 4 ngjyra, 5 ngjyra me detaje. Pjesa e vëth dhe nuk e di se për ku je nisur me ato vëth gold dhe ç'lidhe kanë me veshin që ke. Si te veranda dhe aksesorët ai gjarpër që ke në dorë gold me atë vijën, ku diun. Amër, mjeshtër, mëllë, anë mjeshtër. Njepe. Dukesh si një Lana Del Rey nga kjo pamje që ke, edhe duke qarë që në gjanë me të. Por, unë jam, nuk e di, ndoshta pëlqeja më shumë veshin e parë, se sa veshin e dytë. Me një pik, Valer. Me gjithat, për të mos dënë zero, po t'japë edhe ty një pik. Po të mbaj pak me hatër. Unë tre, pes, gjasht, të dërë. Hello. Atëherë, mua më pëlqen ja brenda tematikës, mësova që ja aty, tek veranda. Unë nuk e di as dy ta caktonim se ku duhet të ishin, po. Më mungon një ngjyrë tjetër, edhe pse. Po e tha jam pesë ngjyra. Jan, po s'është nuk e respektuar se ka pjesa e ngjyrës që ke tek çizmet, me çizmet që ke veshur. Tash ndajeni mund të ndonë janë pak ngjyra, janë shumë ngjyra. Shumë ngjyra, po me detaje pa përcaktuar, dakor. Ngjyra të tatuazhit, kështu që. Po dakor. Pastaj ajo ngjyra gukali që është si gukali blu, si koral që ka tek kapelja, është shumë e miksuar. Më pëlqejnë detajet. Do doja në të vërtet ishe gjysmë çizme që ketë të ishin të plota në ngjyrë pink. Jam dakord. Por mirë që është hera jote e parë këtu, do jam pak në zemër gjerë, se unë zakonisht jam i keq, që kështu një 4 për mirë. Faleminderit. Sa ti dhe Niko? 40. O, nuk mundem në atë. Kush është? Hajde. Para gota. Më mori, sy për sy. A, fanë, fanë jo aty. Ku po shkon jeta? Atëherë, unë me Exonin kemi ardhur për të investuar. Dhe do gjejmë një tokë për të bërë një fermë, se kemi ëndër që të bëjmë një fermë tonë. Shkojmë sa thonë konkurentet? Pes. Pes! Pes shkurt. Më pëlqen shumë çdo gjë. Duke një yll për dy. Pes pik. Tani duhet ta komentojmë Exonin? Jo, Exonin është ekstra aksesuar. Mua Gloria më pëlqen shumë, vetëm këpucët doja kisha ndru. Po shkojmë me shallin, perfekt. Mua vetëm ajo që nuk më pëlqen janë që printet e shallit nuk kombinohen me printet e bustit. Po të ishte lisha fare shallit dhe ishte perfekt. Do ishte martë kuqin jeta që kena pas në skuadër. Ma ka dhënë Flori këtë, është me bandane. Po nise, se me këto që është shumë okej, po thjesht. Për me dhe një koment, kuptan. Yll jeta dukesh. 5 pik. Përshëndetje. Ulë 5. Ulë 5. Mirë se erdhën puntatën e dytë të emisionit më të ndjekur në Fermën VIP, që e ka emrin Ferma VIP Style. Ferma VIP Style. Nuk e di, po na intimidon prezenca e dashurit tuaj në këtë. Atë do thoja dhe unë nuk e shoh fare të nevojshme praninë e tij, më thon drejtën. Kemë ardhur për investim, siç e thënë. E kuptoj. Më pëlqen boyfriend style-i që je paraqitur sot. Nuk e di se kush mashkull mund ta veshë këtë mas kostumi që e vesh edhe ti, megjithatë, nuk do t'i hyj kësaj teme. E guximshme shumë kombinimi të kuqes me portokallin. Po shko kanë shumë sa duket, shkojnë perfekt. Për mua 5 pik. Faleminderit.
Shëndetje. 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 Uroj të gjeni tokën e premtuar. Mendoj që e kemi gjetur. Mendoni se është kjo këtu. Mendoj që kemi gjetur, është mrekulli këtu. Okej, burri ka lekët, besoj. Ai ka lekët, unë dukem nga veshja. Qartë. Investimi i parë. Komplimente për burrin, është shumë simpatik. Keni bërë zgjedhje të duhur. Ndërsa për sa i përket veshjes tuaj, është veshje shumë elegante, shumë e bukur, stylish, e veçantë. Dhe mendoj që i përshtatet. Nuk e di, nëse do t'jepja 5 pikë, burri juaj do të thonte ndaj gjë, kishte ndonjë kundërshtim? Jo, jo. Është rreçi. Do të më pasi çik frik, duke qenë se jam me burrin. Por përderisa nuk ka asnjë kundërshtim, unë jap 5 pikë. Përshëndetje Glorioza. Përshëndetje Valer. Kështu siç e veshur, të shkon shumë me emrin. Je shumë bukur. Kombinimin interesant i ngjyrave. Shumë bukur. Po. Po janë portokalli, mendoj që janë ngjyra. Edhe pjesa e ekspozimit është i rrahtarshëm, i bukur për mirë, e kam fjalën. Ke ekspozuar gjën e duhur në momentin e duhur. Ju tha që keni ardhur për investim, kisha me thënë që duhet kishit investuar më shumë tek burri sesa tek pjesa që i keni vënë sinimin. Sepse burri është pala me djali, por do të ishte kombinuar shumë, sepse shumë e rëndësishme që pasqyra burrit është gruaja dhe pasqyra gruas është burri. Në këtë rast mendoj që ai e ka pasqyruar më së miri me zgjedhjen e tij, se sa burrë që është. Ta shkruajmë këtë se mos e harrojmë. Interesante kjo. Interesante kjo. Ideale çdo gjë. Ideale çdo gjë. Faleminderit. Kjo ngjyra jote çokoladë e fizikut tënd ekspozon më shumë ato kthesat perfekte që ju keni zonjush, se jeni aq mirë sa zonj, se mund t'ju them zonj. Po siç e tha dhe kolegu i par, na intimidon me thënë drejtën. Kështu që po shkoj tek zona e comfort zone-s sigurisë. Një 5 pikë edhe më shumë meritoni në fakt. Hello, Gloria. Mua më pëlqejnë fucët. Zot thotë që duhet vije patjetër me cowboy, se ti ke ardhur për të investuar, që kështu nuk do të thotë që do hetësh në përbalë të gjëra. Base do ndryshoj vetëm pjesën e boostit, po është diçka që nuk më bezdis fare, që kështu edhe unë arritë comfort zone 5. Faleminderit. Erë tjetër pa burrin. Po, pa burrin. Më faleminderit burri që na korruptoi. Burri që na korruptoi. Ti jete këtu? Këtu. A do bësh një sfidar? Hajde kryetare! Me që është dhe kënga. A më bita më bakë. A dhe këtu bita? Ku po shkon ti? Unë jam kryetarja e komunës dhe kam ardhur për një inspektim në fermën VIP. Sa e ka Gloris? Qfarë kotë, që është super gjithë. Sa e ka ty? 5. Mua më përqenë. Ka një të e? Që ti prap me këpucë dhe kam do doja të ishe të mbyllëra. Po, prap një nice. Lindjet. Unë e kam. Për mua je kryetarja më me stil që kam parë njëzën time dhe pa tjetër që ke kompetencët e plota për ta bërë shutdown këtë gjithë këtë fermën dhe ke 10 pik. Faleminderit. Mua pëlqen shumë ditea. Vetëm një gjë që çalon janë takat, pak. Ndoshta edhe ngjyra e zezë dhe nga që janë të hapura. Po pjesa tjetër është super nice për mua. Mendoj thjesht janë të hapur. Përshtatet formatit. Lindjen syzet, i përshtatet formatit. Brownie. Ja, filloi te brownie u trem nga ty. Syzet shumë me veshëm. Faleminderit. Edhe mënyra se si e ka vendosur shumë. Më pëlqen që e futën në lëkurën e fermerëve dhe ke marrë dhe simbolikisht një kapele. Faleminderit. Kalem nga Julia Bibi. Kush lapish luft vetes? Çfarë kanë për ju? 5 gjithë. Oh, paske ardhur modeli. Ska që mora vesh që kemi një krye fermer që nuk po sillet ashtu siç duat në këtë ferm. Mbrëma, përshëndetje. Si keni jemi? Ditea. Verisha. Kryetare komune. Po një kapele të kuqe pse se ke marr? Ah, pas. Si do thonë të një miku jon. Pespik, në komun. Përshëndetje. Përshëndetje. Mendoj mirë që të thosh. Se do t'hish racionin. Do t'i lash robët vetë.
vetë nga gjë që kam është kapele ishte vendosur. Vinë zveje që kapele? Nëse më bakë shtu, dhej të atari... Do t'i abin një pikë. Do marrësh të sigurët 2-5 pikë shëtë të tjerë përveç të tjerë. Nuk jam dakord me parafolsin përsa i përket kapeles dhe bërë mirë që duhet se ti e di gusën dhe shien në lidhje me elegancën, me paraqitjen. Ajo çfarë unë dallova nga gjithë të tjerat, edhe Ecia Glorias ishte mirë sepse ishte shoqëruar me një partner, por pjesa e kryqëzimit të këmbëve ishte ideale, ashtu siç duhet të ishte për një person që paraqet një veshje dhe është në një sfilat. Unë uroj që në vazhdimësi, si je shëmbull për shumë gjyrat, bërë shëmbull në këtë rast për këtë pjesë. Përsa i përket komenteve të Glorias në lidhje me ngjyrën e zezë dhe takat, ka shumë të drejtë sepse nuk kanë lidhje me veshjen që ti ke aktualisht. Aq shumë, sepse është tepër brenda rripi dhe është e kuptueshme. Megjithatë, kuptojmë që në një kohë shumë të shkurtër ke arritur të bësh një paraqitje shumë fantastike. Ti je komplet si një zonjë franceze mistike, elegante, charmante dhe që gjithmonë ka diçka për të thënë dhe që diçka të zgjuar dhe këtë e tregon me çdo fije floku tënden, me mënyrën si buzqesh, mënyrën si qëndron dhe unë shkoj tek 5 pikëshi dhe për ty. Faleminderit. Hello Dita. Nëse do komentoja negativisht kucët, i bie që të komentoja dhe të Glorias. Që këshu i bie për mua nuk më bezis ka shumë, nuk e shumë se ke kombinuar dhe rritin. Më përshën gjetja e shalit se si e ke kombinuar, se si e ke vendosur. Kapelin të preferoja kështu, është një mënyrë e veçantë, se të gjithë e kam vendosur në kokë. Pa u mënduar shumë, 5 pikë. Faleminderit. Tani do flasim pak se kush. Patjetër. Sa me sa jeni? Nisa dhe Ditea? Gloria dhe Ditea janë 20 pikë. Patjetër. Si kanë shkuar me deri tani me performancat e mëparshme? Ditea ka qenë prapë në vend të parë me Babyn, edhe është për 10 Babyn. Atëherë po Gloria si ka qenë herë tjetër? Në vend të tretë ka qenë Baby, Ditea dhe Gloria. Atë më qenë se ka qenë në vend të tretë, mendoj që do të ishte më parë sepse ka bërë një kalim shumë të madh dhe është një performancë Gloria. Po, ndërkohë për Gloria. Okej. Sepse Ditea, si me paraqitjen e herës kaluar, si me këtë paraqitje është on top dhe dihet që është on top. Por fakti që Gloria ka avancuar më së shumti, do thotë që domethënë çdo këshill ka shkuar në vendin e duhur dhe ka një paraqitje shumë dinjitoze, shumë glorioze. Shumë ndodhon Gloria meriton. Por edhe për Ditean është një shkallë më lartë. Po, është e kuptuar. Ndoshta janë aty. Ndoshta herën e tretë mund dalë. Herën e tretë mund dalë fitore, jam dakord. Edhe gara bëhet më fort, kuptohet. Jo, jo, ti. Edhe un Gloria mendoj. Atë, më e dashur. Na zash. Ne bëjmë me vota publiko. Je të kuptuar? Gloria. Po, po. Atëherë, pas konsultit me jurin profesioniste. Po, shtova dy pikë. Ja. Mendojmë se s'dëgjojmë. Që fituesja e episodit dytë e Ferma VIP Style është Fillon Marian të Gloria. Wow! Bravo! Dhe një zërë ishim për atë që të karakterizon të mësë shumëti dhe pikën të ndët fort, që ishte kalimin nga vëndit tretë direkt në vëndin e parë, sepse ne ishte zgjedhje shumë e vështirë, sepse ishim me dy vëndet parë, realisht me dy paraqitje shumë interesante, si të Diteas, që është mësuar në fakt të jetë, po, është nga vëndit dytë prapë në vëndin e parë, kështu që Ditea ka kaluar nga vëndit dytë në vëndin e parë, dhe ti ke kaluar nga vëndit tretë në vëndin e parë, kështu që gjithmonë ato përpjekje që të ngrejnë më lartë, ato duket që janë zgjedhje të zgjuara dhe duhen mbështetur. Kështu që gara duhet më fort në natën e radhës, kështu që për këtë zgjodhëm Gloria sonte.
Ka qenë edhe ditja me vendin e dytë. Ditja vazhdon të marrë vendin e dytë, nuk ka kaluar asnjë vend. Po pra, po që, për ne ishin edhe ti në vendin e parë, po meqense ke ardhur. Jo, e kuptoj, po duke marrë krahasimin e javës kaluar me këtë javë, jam po në të njëjtin pozicion. Ne mendojmë që gara do jetë shumë më fort që të jetë një fituese herën tjetër. Kështu që forca të dyja na tregonin çfarë dini të bëni. Dhe fakti që të dyja jeni në vendin e parë, po kalimi nga treshi në vend parë është pak si më i shpejt. Dhe më do të thotë që është menduar shumë, kështu që ajo të bën. Unë nuk po replikoj, unë thjesht po konstatoj një gjë që është fakt. Po më qenë se s'ka dy vendet para, menduam domun që të bëjmë garën akoma më të fortë për radhën që vjen. Ndërkohë për dy vajza të tjera. Malbanon. Do të themi që janë të përsosur gjithashtu. Patjetër. Me pak kujdes ndeshje herën tjetër. Dhe me një koncept më katapultohen nga kjo rendite që janë. Vend park, direkt. Dhe do t'i lutesh atë respektoni shumë pjesën e sfilatës, se gjithmonë ecja është e kryqëzuar të këmbët, ti jetë sa më elegante se në atë mënyrë na përsosni ato çfarë juve i keni të përsosura, po domethënë jepni. Falë, do na trajnosh për sfilatën? Patjetër, shpirt kur duash. Faleminderit. Shumë faleminderit. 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 Bravo! Çfarë zgjidhje? Bravo! Ale ke elegant. Ai sa tinge. Ja vetëm. Ai më pafshim. Ja, vetëm.